padabacimit me svidat reale, të korupcionit, nepotizmit. Luftën ndaj korupcionit e përmendi në pëthuaj se gjdo paracitje mediale në parafushat. Por këtë tajnë të kreju i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli zbuloj edhe planin për zhduke në kësaj dukurie. A i përbëhet nga pas shtylla. Forcimi i masave ndëshkuse ndaj të koruptuarve. Pastrimi i institucioneve nga të koruptuarit për ndalimi i korupcionit duke eliminuar mundësit për abuzime. Edukimi i qytetarve me prymen e ligjit dhe zgjidhja e qështjes së mashtruzve në listat e veteranve. E kras shtyllave, kë plan si pas veselit edhe në 7 pika kryesore, në mesin e të cilave janë pastrimi gjithësorit dhe policis nga zyrtarët e korruptuar dhe krijimi i fondit për konfiskimin e pasurisë dëshimt. Këto kras një byroje antikorupcian e cila do të bëhet në bashkëpunim me partnerët ndërkomtar. Do të jetë një struktur e posashme lisë zbatuse kunder korupcionit. Në këtë proces të përfshira do të jenë edhe partit jo pushtetare. Do të kryot një komision i përherëshëm parlamentar kunder korupcionit. Kjo komision do të drejtojt nga opozita për të garantuar maksimuin e panëshmeris pas refuzimeve që mori nga krerët e partive tjera për ta nëshkruar paktin kunder korupcionit, kreu i PDK-s të mërkurën për mes një videoje, u bëri thirje qytetarëve ta bëj një gjëtë të tilë. Për këtë është kryuar edhe një website, ku deri tash paktin e kanë nëshkruar më shumë se 4.000 veta.